Sot kena diçka ma të veçantë. Po besoj që keni po me ndaj video ose ndaj film ku diçka është të ecë shumë shpejt edhe nalët bëhet super slow motion, edhe tani për shembull prap vazhdon shumë shpejt edhe mundet më përsërit ky akt. Edhe ty mendon a thu qysh e kam bë se shumë diçka fort po del, a kisha mujt edhe unë me bë? Po mundesh me bë edhe nuk është që ka çat shumë punë. Mundesh me bë në Premiere edhe në After Effects, unë në këtë rast ju kallëzoj për Premiere. I kena dy metoda. Metoda por është me time warp, është një efekt, edhe metoda dytë është me optical flow. Para se me orët e editimi, po folim pak edhe për punën e xhirimit. Zakonisht një video kur do me bë slow motion, dosh me xhiru me frame rate më të lartë, për shembull 50-60 frame për sekond ose 100-120 e përpjet. Po ka raste për shembull kur nuk mundesh me xhiru slow motion. Sikur do kamera, për shembull e jemja, e ka 4K 25 frame për sekond, po nuk shkon më shumë. Për shembull nuk e ka 60 frame për sekond ose 50. Edhe e kam bë për shembull një video që është shumë e mirë, është shumë interesant, po thjesht nuk muj me bë slow motion se kam xhiru 25 frame për sekond, edhe teknikisht nuk mundesh me bë slow motion. Po mundesh me bë. Tash a është slow motion perfekt? Nuk kisha thonë që është perfekt, ka raste kur funksionon mirë, ka raste kur nuk funksionon mirë. Nëse e ki mundësin të me xhiru në kamerë shumë frame rate-in e nalt, atëherë bën e lirisht edhe ki llogarin ta. Po me qëtë mënyrë nuk është që ki llogari, për shembull me shku dikujna me i thonë që kjo ka me dal perfekt. Se kjo varet video prej videos. Për shembull kur varet video prej videos, varet nëse ka shumë lëvizje të mëdha ose backgroundi i videos është i ngarkum me lloj-lloj detaji, për shembull ka pisha, ka lëvizje të kerrëv, ka bari poshtë, është qielli lart i ngarkum, ka mundësi kur të bësh slow motion me pas disa artefakte, i thonë, që Premiera vetë i krijon se mënohet me ta përshtat ty frame-in për frame-it. Po për shembull ka edhe raste ku funksionon shumë mirë ku është një background i thjesht, nuk ka shumë ngarkesë, edhe përpara është një trup që është të lëviz, edhe në qatë raste nuk ka problem. Po shkojna me efektin e parë, është time warp. Versioni i fundit e Premierës nuk e kish, e kishin hek, po versionet më hershme e kanë. Do me thonë unë e kam 2021, 2022 normal nuk e kish. Sa i kum po tu ankuna për internet. Para se me qitë efektin këtu poshtë, unë e kam që qikën të vrapu, që është, do me thonë, sigur video kon 60 frame, e këthyme në 25 frame, që e ka një farë slow motion. Super slow motion, pi bjen që kena me shku shumë nga dole me bo. Do me thonë, ka mundësi që ti ke xhiru edhe 60 frame për sekund ose 120, që nëse ke xhiru për shembull 60 frame për sekund, ti shkon deri në 40% slow motion. Po, esenca është që ti po don me shku më shumë se 40%, do me thonë po don me lënë dikun 7% ose 5% slow motion. Edhe nëse ke xhiru frame rate të larta, edhe nëse s'ke pas frame rate të larta, esenca është që ti po don me bëj shumë slow motion. Hajde tash për shembull efektin e parë e bëjmë time warp këta. Edhe e bëjmë drag and drop në video, edhe i kena qëtu disa parametra që mujna me ndryshu. Parametri kryesor që kena me ndryshu është kjo speed qëtu, ku për shembull prej 50 që kena me këthy në për logaritëm 7%, edhe e këqyrëm se qka ka bo. Kur t'ju del vija ku që dine që nuk është e bo me render, edhe doni me bo për me ju bo play që shdohet, e klikoni shkronjën I edhe O, edhe e klikoni enter. Tash përvreni që e ka bo shumë mirë slow motion. Ky efekt dallon pi optical flow se këto mundesh me i bëhet disa ndryshime tjera, për shembull me bë enable motion blur që anej nuk e ki. Edhe për shembull mundesh me një vektor detaje ose global smoothness me rrit, me ul e shumë gjëra tjera. Po çka e ka një të keq ose një të kundërt, me thonë, është që videon kur të e bajsh për shembull slow motion 7%, sikur këtë rast që e banëm na, nuk ta zgjat sikur optical flow. Për shembull me ta vazhdu halo video, nëse video i ka pas 50 sekonda, ti e ban 7%, të bëhet dikom për shembull 4-5 minuta. Amo në këtë rast rën çaq sa sekonda sa e ke pas. Për shembull në këtë rast i ka 9 sekonda. E zvoglove se zvoglove. Sikur për shembull nëse e bojna 20%, prap rën 9 sekonda, as nuk rritet as nuk zvoglohet, edhe çaje video që ti e ke pas më anë tup. Që do të thonë ti duhesh me duplifiku gjithmonë, edhe me anis me gjithë ku e ka pikën mas kësajna për shembull. Çto dikon i bjen me u lidh me këta edhe me vazhdu. E qëta e ka pak problem që qatë shumë punë për me mujt me i gjithë frame-in për me vazhdu halo dikon me bo slow motion, dikon shpejt. Tash i ka 3 metodat, e pixel motion e ki, frame mix edhe whole frames. Pixel motion për vrej që shumë shpesh për punon ma mirë, mënesh me provu edhe me bo frame mix, me këqyrë se që shpodel, dhe më thonë i ban mix frame-at, i përzin frame-at, një frame a herët edhe një frame a përpora, i nxet i ban me një 3. Sikur në këtë rast po për shembull ka shumë blur ftyrës që
në këtë rast nuk ja vlen. Çka mundesh me bëu për me shpejtu edhe me ngadalsu, mund është për shembull te speedi i kësajna me lën 700, për shembull 7%, sa po dën me lën, edhe në këtë rast me lën një keyframe të 700, edhe me shkruaj për shembull një 3 keyframe përpara, edhe me bëu për shembull 100%. Sa e ka shpejtësinë kjo? Ec për shembull disa frame përpara, e lën një keyframe edhe ec një 3 frame po shkojone, ti mundesh me shku më shumë, më pak, varet pe videos tone, edhe prapë për shembull me kthy në 7%. E bëjmë render shpejt, hajde e kthyrëm. Shkojmë te efekti i dytë, ku kena me provu veç me optical flow. Çka mundesh me bëu ti për shembull me shku mes klipit edhe me bë cut, edhe çfarë po të me bëu 7%, klikon me djathtën, shkon te speed and duration, e klikon sa ripple edit shifting trailing clips, i bën që kur të bësh për shembull 7%, e bën slow motion edhe plus e shtyn këtë videon tjetër. Nëse çta nuk e kishe pas tek, veç e bën çat pjesë slow motion edhe pjesën përmas ta hub, sikur punat e time warpi, për shembull çështo. Edhe pe vreni që nuk e ka shty këtë pjesën tjetër edhe ta ka hub gjysën. Po çka bën ti? Shkon te speed and duration, e bën çta tek edhe çta e bën për shembull 7%, edhe çta e bën optical flow, edhe e bën ok. Kjo është e mirë çështo, po mundet me shku më mirë. Pse s'është e mirë? Se për shembull prej 100% po shkon në 7, edhe po nalet sikur me imshu çështo. Edhe na nuk po dojna çështo, po dojna pak më profesional. Mënyra më e mirë është, hajde po kthehum krejt fillim. Për shembull e ki klipin, shkon me djathtën, shkon te speed and duration, edhe çta e bën optical flow edhe kur gjë nuk prek. Klikon me djathtën te kjo sheja këtu FX këtu, edhe shkon te time remapping e ban speed. Edhe po dojna dikun me bo slow motion, dikun mos me bo. Që për shembull pi bojna një 6 copa. Okej, qita po du me bo slow motion në 7%, ose qebe 5% pe bojna. Që tjetrën e lëna 100%, këtë tjetrën prap e bojmë 5%. Këta 100% edhe këtë tjetrën prap e bojmë 5%. Për me shtu një V3, e mani që të rëllën shtypt edhe e klikoni me mouse që e shton një mark. Për me bo ma smooth, mos me shku prej 100 në 5 direkt, e kopim e ngrehim qëta në ndjallë qështo, e ngrehim, e tërheq, edhe dhe më thonë qëta e ban smooth qështo, që me shku kjo ka dole, edhe këta qashtu i përmirësën, kret i ban smooth. Qështo. Edhe ta shkini me këqy se sa mirë ka me dole. Për vreni që ka dollë shumë mirë edhe shumë ma shpejt se me time warp. Po, ka njëherë mundet me bo, ka njëherë mos me bo, varet se cila qysh ban. Po qka nëse nuk e kishim lon optical flow, që është nëse e kishim lon normal veç me pas bo slow motion, me lon frame sampling. Në fillim që thash ka mundësi në disa video nuk funksionon. Mundi me pas sikur në këtë rast që ka problem për shembull te krahu, nuk ka tjetër kon, po veç te krahu e ka kop çata artefakte që thash. Për çta mujna me thonë që nuk është e garantume, po ja vlen me e provu. Çka çpat video, shpresoj që ka pëlqy. Nëse ju ka pëlqy mos harro me bë like. Po që do të më bësh ku channelit për me pas sa më shumë kësi video, bëni subscribe edhe na shihim në video në ardhshme. Peace out.